Mungesën e derivateve në disa pompa të benzinës, zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi e arsyeton me rritjen e konsumit gjatë fundjavës dhe jo si pasojë keqpërdorimeve eventuale nga ana e pompave të benzinës. Ai mbrëm në Klik Plus tasi janë shitur 200 ton naft vetëm këtë fundjavë, derisa shitja e zakonshme arrin deri në 40 ton. Ka ndodhur për shkak rritjes së konsumit. Vetëm një prej kompanive që furnizon popullatën, mesatarisht, në 5 vitet e fundit, për weekend, shet 40 ton. Megjithatë, Bytyçi siguron se në vend nuk ka nevojë për panik, pasi që Rusia nuk është burim i furnizimit. Është e vërtet se në treg nuk ka nevoj për panik nëse do ketë apo s'do ketë derivatet e naftës. E pse po thoni që nuk ka vend për panik? Sepse burimi i furnizimit ton nuk është prej naftës Rusis. Zëvendës kryeministri Bytyçi vlerëson se në vend se të flitet për rritje të çmimeve dhe shpenzimeve, është më mirë që qytetarët të fillojnë të kursejnë. Ne gjithë po flasim për çmimet e larta të derivateve, gjithë po flasim për çmimet e larta të energjisë elektrike, por askush nuk po flet për kursimet. Ka në çdo strategji, gjithë në çdo diskutim, thotë kursimi më, në fakt energjia më e lirë është ajo që kurset. Kurset, e kuptoj. Që s'harxhohet. Sot në gjithë botën përdorimi i benzinit quhet luks. Ndryshe në vend se në bazë javore, ashtu siç ka funksionuar deri më tani, çmimet e reja të naftës dhe derivateve të naftës do të përcaktohen në bazë ditore nga Komisioni Rregullator për Energjetik. Gjegjësisht nga dita e sotme çdo ditë do të ketë ndryshime në çmim.